E keni par Italinë si pretendente për të qenë kampionë Europë, apo qoftë edhe për të shkuar në finale në fakt? Në fakt nuk e kam paramenduar asfar që të vjetë në finale, por në fund dhe fitoj kejtë. Prandaj ta bëra pyetje. Ku e pat ju pretendente që Kelin ishte për të kuqë të ndërhyrje se ajo dha Europianin? Ajo ishte, i një tiras ndodhi në këto ndeshje, me Ledion e kemi diskutuar dhe direkt kuq lojtarit. A shkoj në finale? Ku ishte Gjermania, ku shkoj Italia në finale? Tani, Italia me zika lojtë Zvicrë në atë periud, nëse zgaboj. Qënë si kamo, më përëndaj po të e, po të kajnë si. Po e mëse keni 4 vjetë, tani merem ja koma Italia-Europianin. Edhe në bas 10 dekadash prap ju këtu do thoni Italia. Po, Italia. Tani, mosu kapni, ju e dini shumë mirë që është mbështetur Italia. Jo, nuk ka fare punë tifozi. Nuk e ndjen veten mirë asnjëherë. Jo, Ledio. Je koshient që e morët Europianin sepse ai Kielini aty ishte për të kuq, ai ishte për të zhdukur nga futbolli. Një rast, okay. Një rast. Pra, njëri humbet penalti. Njëri bën atë ndeshje ke shpëtuar nga fati dhe nga arbitri. Kaq, mos e diskutojmë më tani. Për te fati më të mirin. Për te fati dhe arbitrit, nëse do ka një rast të tilla, Italia ka ikë nga botërori 2002-shit. Italia erdhi ekipi i cili vetëm arbitri ishte, u dënua edhe për trafik ndërkombëtar droge më pas, kështu që mos jemi ndyrë diskutim. Ne kemi dorën e Zotit. Për keni të gjitha duar dë aty, po ideja është... Për të ndalur të pretendentet, unë sho si pretendente absolute Francën, që është një kontinent i tërë, jo shtetë. Ka një kontinent në Afrikë, zjedhë...